U përshëndes abonues të dashur të platformës Art Motion. Jemi në pamje drejt për së drejti nga stadiumi I qytetit. Gjithçka është gati, jep shenjë për startin e kësaj ndeshje. Ilir Mehmeti si nga e majta me kryezion. Shihni këtë mundësi për Ballkanin, ka korner. Është I pari në ndeshje, kombinimet e futbollistëve vendës ishin në perfeksion. Duhem e të, Selimi ka blokuar Kripshi sëresh, është I rëzikshëm Bipor shkon kjo goditje 23 minuta Shfar Lëvizje ti, mundësi për arkem Ja rasti, a do të qënoj Ballkani Mundësi tjetër, kuq në Biport E komplikoj pak Ismail Gjeci Nuk të lëku ndrështari që të pranosh top dhe të bësh kriosha si Vonesa në një pozicion Golden Eagle ylli ja në mundësi Gripshi Gripshi Lëvizje mirë Gripshi e bën atë që e ka bër që sa e sa ndeshje kjo është Nazmi Gripshi një futbolist fantastik që në mënyrë perfekte kontrollon topin lojen imaginata e ti është për te një futbolist I zakonshëm dhe Jaku e dëshmon sot duke quar topin në rjet dhe duke I dhënë avantazh skuadrës Nazmi Gripshi është I rrezikshëm këto pozicione Gripshi Gripshi shkon jashtë Janë zgjuar I parë në pjesën e dytë nga Ballkani Thashin krah Ilir Blakçori ngjitet janë mundësi tash Smagjeci goditje me të parën përfundon në rjetë, ka shënuar Almir Kryeziu, 47 minuta, loj 2-0 për Ballkanin, vetëm 2 minuta nga pjesa e dytë, dhe 2-0. Selimi, kem tjetër, një mundësi për Bekteshin, shkon jashtë, në rastet e rallat të Llapit sotë, Shqeni Lëvizën e Nia Kolicit E Debroj Dhe Jaku dënon Llapi Ka gol 2-1 Gashjani ka shënuar Elmir Gashjani Pas 72 minuta e loj Shënon gol Llapi E Nia Kolicit e bëri Lëvizën perfekte Në fillim Por jo edhe tjetërën Nuk besoj që I ka pëlqyer fort kjo shqeni Kështë e tepër Pas e pa Delova Me faqi Samiri këthej e topi Berisha godet qëndrore Pret Ilir Avdyli Berisha Lëvizje mire ti Dhe mbyllet të E fiton të përbalje Ballkani 2-1 Ndaj